Pra, situata për mu është kështu. Do me thonë, nëse anashkallojmë, kështë interpretimin ton të qëllimshëm, se që ka përna thojnë të tjerët, unë e mendoj si pak edhe për qita, se kjo na u ka bo kulturë politike të mos harojmë, pak edhe për qita, po dohet përna thonë në mënyrën ma brutalit moshme, që pastaj kur përna dhajmë, po thojmë që kjo ke e pa drejtë. Qysh ma the që ashtu, pse për e qunë kusht? Sepse është kusht, adim pse është kusht, se s'kena marrë vesh kur ju në mënu, më në thonë, bëne amani ju koftë. Tash, na pëharojmë një sen, që Kosovës për i kërkohet me i zbatu marveshe që i ka bo dhe ratifiku vetë. Na pëharojmë për ashtu një sen. Na pëharojmë për ashtu një sen. Na pëharojmë për ashtu një sen. Për ashtu pëharojmë një sen. Që në fakt, Kosovës nuk për i kërkohet me përfundu procesin e asociacionit. Kosovës për kërkohës, si që ka thonë në mënyrë pra brutale dhe të qartë ambasadore i Gjerman, qëje statutin në gjykatën kushtetuse. Po që aty kryet muna? Na po thojmë, Ermali nderuar. Që aty mu s'ka kur gjokë, kur ndonë prej momentit që e në gjykatë kushtetuse? Ermali nderuar, je ka qënë në institucion tonin. Po. Umre? Po, mësime se na jemi të usil, thuti shteti është i huji. Na jem të jetu në Republikën e Kosovës, thuti nuk është shteti joni. Na po thojmë, bonja qumë gjykatët kushtetuse, na murë ljumi, se gjykata kushtetuse me kretë bashkësin ndërkomtare, jonë që që tash kundër Kosovës. Veç Albin Kurti, me disa prej ministrave, jo me gjithë, edhe me disa prej analistëve, jo me gjithë, jem ka e brojë Kosovën. Që kjo është ideja që po shqitet nëse do me e ledzu me vëmendje. E pse jo me gjithë, po më thu? Etash. Pse më thej jo me gjithë, ministrat? Që to ko më talion zhikë sa tje njëta. Ja të gjuta. Kjo është të kulim. Vetash. Mund të them edhe mund. Që kjo narrativ, unë e mendoj që, që kjo narrativ, na mujna me thonë që atojnë, unë e mujnë dhe mi u bashku këti narrativi, se kam problem. Bile për me folë që shtu si vetë vendosja, ja di, unë ja zdi kush. Mirë po, musëm do këtë që kjo që kryim kur farpune. Bash asë një punë heqë, do me thonë, deri që ta shu në engova debati, që tu përfshi vetën, asë një unë nuk e dha një zgjidhjet vogël. Veç tam kjo është e pa drejtë, kështu Evropa pe ka lëzë ftyrën e vetë, kjo ka bon kështu, jo nuk ka bash kusht, jo është kusht, edhe fund me përjashtim dhe branë, kërkoj shumë djesë, dhe branë kërkoj shumë djesë, me përjashtim tonit, e proposimi dhe branë, tha, letë në gjonë, Albin Kurti zgjidhjet, tha se nas pëtim. Qështu e tha? Jo, për asociacionin. Edhe unë thash nuk duhet ngutë. O, ka dalë një zërë. Vjetë kërë një njësër, pas ka marë malë, më ndërhyjë mu e spedit. Ska nevoj në ngutë. Dhe, do me thonë, kjo kur farë punë nuk o të kryhës. Nuk të kryhë punë asë qeveris, nuk o të nga kryhë punë asë teve. Unë e jam për me diskutu kështu punë. Se me ngutë, vla, ka dali, ka ko? Unë së pëngutë në heqë, absolutisht jo. Absolutisht, Albin Kurti thëke, pëshkum këshilët Evropës, edhe thëke, a disa miro këshilët Evropës. Tash mëse s'po bohët, po delë pëthatë qërëbe, së sërë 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 sërë